Por më shumë të dhëna dhe detajmi, deklaratat pas takimit mes Kurtit, Lajçak dhe Escobar, do të kemi në lidhje të drejtë për drejtë korespondentin e Euronews Albania në Prishtinë, Kosovë Gjoci. Kosovë, mirëmbrëma. Kurti duke i prerë kur deklaroi se integriteti Mirëmbrëma. territorial është i pasënueshëm, është kjo një përgjigje përfundimtare për çështjen e asociacionit komunave serbe? Bruna, nuk është se mund të themi nëse është përgjigje e prerë, edhe pse tashmë e dim qëndrimin e zotit Kurti sa i përket asociacionit të komunave me shumicë serbe, i cili ka përsëritur disa herë se nuk mund të ketë asociacion monoetnik dhe nuk mund të ketë asociacion që mund të ketë kompetenca ekzekutive që ka do të rrezikon të funksionimin shtetëror të Kosovës. Dhe nëse e shohim fundin e fjalis që a i thot, mund të merët paka shumë edhe si para lajmërim, po dhe mos e ri përsëritja e qëndrimit të zotit Kurti që asociacioni i komuna me shumicë serbe nuk guxon ta cenoj apo ta rrezikoj funksionimin shtetëror të Kosovës. Në këtë rast nuk mund të ketë kompetenca ekzekutive apo tjetë si një pushtet i tretë brenda shtetit të Kosovës dhe besoj që këtë mesazh aje ka përcjell edhe në takimin që ka pas me dy emisarët, cilët realisht në deklarimet e tyre pas zotit Kurti nuk është se kanë përmendur çështjen e asociacionit, përveç se kanë thënë se janë në Prishtinë bashkë për të dërguar një mesazh të qartë se Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës punojnë bashkë dhe kanë një vizion të përbashkët rreth asaj se si duhet të vazhdoj dhe si duhet të shkoj dialogun mes Kosovës dhe Serbisë për normalizimin e marrëdhënieve, por edhe për të ardhmen e gjithë Ballkanit apo vendeve të Ballkanit që duhet të jetë Bashkimi Evropian. Ndërsa po them një mbështetje të asaj çfarë Kurti e tha, ka marrë nga zoti Escobar, i cili qysh në fillim të fjalës së tij tha se Shtetet e Bashkuara të Amerikës e mbështetin fuqishëm pavarësinë e Kosovës, suverenitetin dhe integritetin territorial të saj, ndërkohë që ka kërkuar normalisht që dialogu është vetëm një mënyrë jo vetëm për Kosovën, por për të gjitha vendet e Ballkanit për të zgjidhur gjitha problemet dhe bashkë në paqe të shkojnë drejt Bashkimit Evropian, me çka sipas tij, duke shkuar drejt Bashkimit Evropian, do të jenë edhe më afër Shteteve të Bashkuara të Amerikës, do të jenë edhe partner të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, pasi sipas tij gjithë kjo është një partneritet transatlantik dhe vendet e Ballkanit Perëndimor sipas tij nuk janë rrezik për Bashkimin Evropian, por janë një mundësi e mirë dhe ata duhet të jenë pjesë e këtij unioni sa më shpejt që të jetë e mundur. Gjithsesi, është propozuar ndonjë mekanizëm deri diku ndonjë zgjidhje për të ecur për ta çuar përpara dialogun, i cili duhet thënë se ka njohur një ngecje në qeverin Kurti 2. Takimi i fundit në Mosgaboj, niveli të lartë ka qenë që në korrik të vitit kaluar. Po, është e vërtet, Bruna, se qysh në fund të vitit kaluar, pavarësisht të tendencave dhe edhe pse provuan që të kemi edhe një takim tjetër mes zotit Kurti dhe zotit Aleksandar Vučić, ajo nuk ndodhe, marë parasysh qëndrimeve diametralisht të kundërta që kanë të dy palet, qoftë për dialogun e përgjithësi, do të thoja po sidomos për çështjen e asociacionit, dhe kjo sigurisht ka sjellë edhe deri te ngecja e këtij, po them, procesi. Besoj që ardhja e dy emisarëve, atij amerikan dhe atij evropian, domosdoshmë qëllimin kryesor e ka që ky proces të zhbllokohet dhe të rifiloj sa më shpejt që të jetë e mundur, e po ashtu në mesin e gjitha këtyre çështjeve sigurisht që zëvendë dhe çështja e asociacionit, po edhe marrëveshjeve tjera cilat janë nënshkruar, por nuk janë zbatuar për çka në takimin që ka pas zonja Vjosa Osmani, presidentja e Kosovës, me dy emisarët e ka potencuar dhe ka hedhur fajin më shumë tek Serbia për mos zbatimin e këtyre marrëveshjeve. Megjithatë, kjo mbetet të shihet nëse ardhja e këtyre dy diplomatëve të lartë të BE-së së bazë do të ndikojë në zhbllokimin e këtij procesi, pasi duhet kemi parasysh se shumë shpejt në Serbi do të ketë edhe zgjedhje qoftë lokale, qoftë parlamentare dhe sigurisht të dy procese të brendshme në Serbi do të ndikojnë që ndoshta një takim i mundshëm i shpejt nuk mund të pritet, megjithatë kjo mbetet e shitë ndoshta të mërkurën kur do të kemi edhe një konferencë përmendje nga dy diplomatët pas takimeve që do të kenë edhe me zyrtarët e opozitës dhe shoqërinë civile në Kosovë për të vazhduar pastaj me takimet edhe në Beograd. Gjithsesi, përveç dialogut, a ka patur dhe ndonjë deklaratë shprehëdhënëse për sa i përket liberalizimit të vizave? Nuk janë përmend as pak, do më dhënë këtë rast, sidomos nga zotit Lajçak, me që vjen nga Bashkimi Evropian dhe
parimisht i bie tjetë detyre ti, po nuk ashtë përmend as nga Zoti Lajçak, po realisht as nga Zoti Kurti nuk është përmend si problematik. Zoti Kurti përveç pjesës për dialog ka renditur para mysafirve edhe të arriturat që ka pas Kosova gjatë qeverisë e ti, duke filluar nga rritja ekonomike, reformat në drejtësi, luftimin e korrupsionit dhe krimit dhe çështjet e tjera, megjithatë nuk është se e kam përmend çështjen e liberalizimit. Faleminderit Kosovë për informacionet që na përcollet drejt për drejt nga Prishtina.